Përshëndetje nderuar miq, uroj që të keni kaluar një javë sa më të mbar. Jemi takuar sërish në rrëfimin tonë të fundjavës, sërish me dy personazhe mjaft interesant, të cilët përkojnë fakt edhe me festat, që ne jemi në vigjilje dhe sapo kaluam. Do të shikojmë një foto të ftuarit tim të parë, nuk do të tregojmë cili është. Është një foto në fakt e fëminisë së hershme. Po thuaj se të gjitha fotot e fëmijëve janë të njëjta, pa çka se të ftuarit e mi sot janë paksa ndryshe nga në njerëzit e zakonshëm. Të nderuar miq, kemi kënaqësi së bashku me në studio sot e tjetë i ftuar i pari nga të ftuarit e mi, atë Grigor Pelushi, kënaqësi që kemi këtu. Faleminderit. Në fakt, përkon kjo dhe me festat që ne kemi, por në fakt ne njerëzit e zakonshëm, juve njerëzit që jeni dedikuar fesë, hynores, ju shohim paksa ndryshe. Ju keni të njëjtën fëmijë me ne. Jeni njerëz të njëjtë si ne, dhe do të flasim për këtë atë Grigori gjatë rrugtimit tonë. Patjetër. Ju keni lindur në përmet. Keni pasur një fëmijë si të gjithë fëmijët e tjerë? Në fakt, me që në fillim thatë që na shikojmë pak njerëzit pak më ndryshe, ne që jemi klerik, edhe vërtet na ndodh edhe kur jemi në lagje për shembull, edhe kur hym, kur bisedojmë me ta, shikojmë që edhe ne jemi krejt normal si njerëz të tjerë, pra njësoj festojmë, njësoj qeshim, njësoj gëzojmë, njësoj kujdesemi për familje, për fëmijët tanë. Patjetër. Njësoj kujdesemi për punën, shërbimin që bëjmë në kishë. Keni ardhur në jetë nga prindër natyral si kundër të gjithë ne. Edhe unë kam lindur në Ballaban të Përmetit në 11 mars të vitit 1977. Kuptojmë në kohën kur në Shqipëri ishte sistemi ateist, pra gjyshet tona, pavarësisht se i shqiptonin fjalët, dëgjonin fjalët, pra të thuheshin fjalët Zot, Perëndi, por ne u ritëm në fëmirin tonë pa Zot. Me një frym pa Zot. Por sot jemi të lumtur që fëmijët tanë kanë mundësi të këto emra që ne dëgjonim nga gjyshet, apo sot kanë mundësi gjyshet e bekuara që të mësojnë fëmijë nipërve të tyre dhe mbesave, të mësojnë dhe të flasin edhe për Zotin, t'i sjellin në kishë, t'i çojnë në çdo tempull të Zotit, mos kenë frikë më. Kështu që kjo na gëzon që fëmijët sot i kanë këto mundësira. U linda nga një familje e cila prirë së vërtetës ishin familje e thjeshtë, prindrit e mi apo gjyshit kujdeseshin për tokën, fshati ku jetoj është një fshat shumë i bukur, është një fshat që e ka bekuar Zoti, si që ka bekuar gjithë Përmetin, gjithë Përmetin, por e gjithë Shqipërinë, shumë e bukur është. Edhe ishin shumë të dhënë mbas tokës, ishin shumë të dhënë mbas kujdesis ndaj deleve, pra ishin blektorë të mirë. Merreshin me bujësi dhe me blektori, pra. Bujësi dhe me blektori. Po, mbas luftës, mbas qërimit të Shqipërisë, sigurisht me ardhin e komunizmit në Shqipëri, për shkak se gjyshit e mi u pozicionuan në krahun e kundërt të komunizmit, edhe ndaj tyre nisi një persekucion, por që lavdi Zotit nuk përfundoi në viktima, nuk pati viktima, por për fat keq shumë familje të tjera e pësuan. Po, patjetër shumë e pësuan, edhe madje edhe në zonën tonë shumë e pësuan ajo kohë. Por sërish prindrit tanë e gjyshit tanë nuk në arritën kur me urrejtje ndaj të tjerëve, por gjithmonë arritën me një dashuri për të tjerë. Me ndjenjën e të falësh, edhe kjo është, mos e ngushtosh shpirtin. Edhe pikërisht unë të qenurit tim këtu ku jam sot, si klerik në kishën ortodokse, gjithë të cilën e konsideroj si një bekim shumë të madh, është në sajt të këtyre gjyshëve prindërve të mi. Kështu që prandaj i kthejmë sërish asaj të parës që jemi shumë të lumtur që shërbejmë sot në kishë, edhe meqense ne jemi në këtë vigjilje festash. Unë dua t'ju uroj të gjithë shqiptarët kudo ku janë, të gjithë, jo vetëm të krishterët ortodoks, por të çdo shqiptar që t'i uroj gëzuar Pashkët edhe të kenë sa më shumë lumturi, mirësi në familjet e tyre, edhe të përpiqen gjithmonë të kujdesen për njeriu, ta duan njeriu. Pra pavarësisht se kush është ai, pavarësisht se nga vjen ai, pavarësisht se kujt krahu i përket apo race kështu me radhë. Pra duhet të shkruaj që të përçojmë sa më shumë dashuri, dhe mendoj që në shoqërinë e sotme dhe në shoqërinë e sotme që ne jetojmë, shikojmë që fatkeqësisht është mbjell shumë urrejtje dhe mesazhi më i bukur që vjen nga Pashka për dashurinë sakrifikuese, dashurinë që ta duash tjetrin dhe t'i bësh tjetrit atë që do donin të tjerë ta bënin ty. Pra pikërisht kjo është ajo që ne duam të përcjellim tek të gjithë njerëzit.
kemi nevojë për dashuri dhe kemi nevojë për mirëkuptim, për falje, kemi shumë nevojë. Kjo është shumë e rëndësishme. Atë Grigore, ju sot po bëni thirrje për paqe, për dashuri si një klerik ortodoks, por ju dhe familja juaj në fakt nuk keni një prejardhje ortodokse. Është e vërtetë, është e vërtetë. Ne do t'ja tregojmë se si ju e keni bërë kuptimin tuaj drejt këtij besimi. Kjo, unë jam lidhur nga një familje shumë thellësisht besimtarësh dhe do të ndalem pak këtu. Shikoj gjyshit e mi aty në sfond, edhe ju falenderoj, edhe ju përgëzoj për këtë format që keni përzgjedhur. Faleminderit. Është vërtet për shkak të kohës se nuk kisha mundësi të përgatitesha më tepër të silla diçka më tepër, por ju falenderoj thellësisht këtë mirënjohje të madhe u shpreh. Falenderojmë ne në fakt. Gjyshit ishin njerëz të cilët ishin, siç e përmenda, ishin nuk ndajsh nga goja e tyre fjalët e Zotit dhe Perëndimit. Ne vim nga traditë bektashiane, gjithë ajo pjesa aty, pra pjesa e dëshnicës duke filluar nga Këlqyra dhe në vazhdim deri në ku kufizojmë me Beratin, janë zona që janë tradicionalisht pra bektashiane. Por sigurisht ka një respekt shumë të madh ndaj të krishterëve, duke qenë se Përmeti ndahet midis bektashianëve dhe ortodoksëve. Të paktën janë myslimanë suni aty në Përmet, apo të tjerë sot, dakor, sot ka të tjera formacione, por dominojnë pra bektashianë dhe ortodokse dhe kishin një miqësi të vërtet edhe kishin një shkuarje të vërtet. Unë kujtoj jo vetëm Përmetin, po edhe kur lëviz dhe shkoj vizitoj zonën e Kolonjës, edhe aty shikoj fshatrat që janë ndarë, një fshat ortodoks, një fshat bektashian. Dhe kanë shumë shkuarje me njëtin, pra gjithmonë nuk ekzistonte urrëtie, nuk ka pasur ndasira të tjera. Kanë qenë bashkë, patjetër. Edhe i gëzohemi këtij fakti. Kështu që është një vend, thamë, që edhe dua ta përmend pak që vendi, populli ynë ka qenë një popull shumë besimtar, për hir të vërtetës. Pavarësisht se sot flasin edhe thonë dhe predikojnë dhe thonë që jo nuk kanë qenë shumë fetar. Pra, duke qenë se ngatrojnë me kohën e komunizmit, unë do të ndalem pak dhe tek ajo, por përpara komunizmit kanë qenë populli ka qenë shumë besimtar, njerëzit tanë, gjyshet tona. Dhe edhe babai më tregonte dhe gjyshi më tregonte dhe si prindrit e tyre ishin edhe kishin një respekt të thellë ndaj të shenjtës, ndaj hynores, por edhe ndaj tempullit. Pra kujtoj se sa me respekt ata e shikonin tempullin, pavarësisht se çfarë mund të ishte ajo, një kishë apo një xhami apo një teqe, pra çdo vend të shenjtë e kishin një respekt shumë të madh. Dhe feja ka qenë ajo që rregullonte jetën shoqërore për shumë shekuj këtu në vendin tonë, pra për shumë shekuj. Ishte një lloj legjislacioni, do të themi. Është e vërtetë, pra edhe kishte një, pra e kontrollonte gjithë jetën shoqërore. Edhe besoj se njerëzit në atë kohë, pavarësisht edhe sot kur shikojmë, sot kemi shumë gjëra më tepër se ne ç'kishim në atë kohë, por shikojmë gjëra të tjera të cilat ne do donim të ishim pak më mirë, për shembull si kujdesi ndaj familjes apo të qenit bashkë, kur duke marrë shkas nga një foto që jemi këtu të gjithë familja, aty është gjyshi me gjyshin dhe fëmijët e tyre. Është babai im, është xhaxhai im, është halla ime, është motra ime me gjithë ëndrin. Pra janë bashkë. Por janë vlera që duhen ruajtur edhe kjo ka qenë një thesar shumë i madh për shoqërinë tonë, për këtë vend. Dhe sa më tepër ne i largojmë këto vlera, aq më vështirë do të jetë e ardhmja jo vetëm për ne, por edhe për fëmijët tanë kështu me radhë. Patjetër. Këtu jemi në shkollën, jemi në klasë të dytë. Kjo është një foto e fëmirisë tuaj tash. Kjo është një foto e fëmirisë, kam qenë në klasë të dytë, atëherë kishim një mësues shumë të mrekullueshëm, dua ta përshëndes nëse ai mund të na ndjekë në këtë emision. Mësues Mistoj ka qenë ai që i pari që na ofroi dijen. Në atë kohë neve entela kishim shumë respekt për mësuesit. Edhe kur shoh sot fëmijët që nuk kanë më atë interes ndaj shkollës apo atë respekt ndaj figurës së mësuesit, ndaj të tjerëve, kështu më vjen pak keq. Ne i donim shumë, pavarësisht se shpeshherë ose ndonjëherë ata tregoheshin edhe pak të rreptë apo pak të ashpër, prapë neve i donim shumë, mezi prisim të shkonin në shkollë. Mirë, po ajo që kishte diçka tjetër edhe me njëri tjetrin.
shumë rrallë ndodhet që të ziheshim e të grindeshim me njëri tjetrin. Shkonit shumë mirë. Shkonim shumë, madje shumë prej tyre tani, por nësi se janë shpërndarë, jetojnë një pjesë, jetojnë edhe jashtë. Por prapë kur takojmë me shumë mallë. Me të njëjtin Pra mall. edhe habitesh thua si ka mundësi që ndodh kjo. Edhe me të tjerë që kemi kaluar shumë kohë se sa që kemi kaluar me fëmirin tonë, edhe prapë shikojmë që një diçka e vogël, një hatërmbetje, edhe e prish gjithë këtë misi, pra nuk ka më misi me bazat, janë futur interesat. Pra këto ishin ato vlera që neve përpiqemi që ti risjellim sërish, ose ato që këto vlera të bukura që feja i ka predikuar për shekuj, duam që të rikthejmë. Por sërish dua të përmend diçka tjetër. Unë kur shkoj në zonat që kanë qenë tradicionalisht, për shembull sot që jam klerik ortodokse, në zonën e Shpatit, në zonën e Grabovës, apo në zonat të tjera të Myzeqes. Dhe i dëgjoj njerëzit edhe më kap një trishtim, sepse ata më thonë që më kujtojnë vitet e përpara sistemit komunist, përpara se të mbylleshin kishat edhe xhamit. Ata më tregojnë se si çfarë respekti kishin për klerin. Dhe një nderim shumë i madh për klerin. Edhe kur shkoj atje sapo i takoj, më thonë që këtu ka qenë filan prift. Edhe apo kur vinte peshkopi këtu, vinte gjithë zona mblidhe, të gjithë, edhe ata ishin shumë të mirë. Do me thënë, edhe sot ne kemi përgjegjësi si klerik të rinj. Jo vetëm ne që, apo unë, që jam i përkas këtij brezi të rinj klerikësh, por të gjithë klerikët e të gjithë komunitetet fetare në vend. Ne kemi një përgjegjësi shumë të madhe pikërisht për shkak se ne do të jemi ata që sepse mbi disa ti brezi që njerëzit kishin një respekt shumë të madh, pra edhe ata gëzonin një reputacion shumë të mirë në shoqëri. Dhe brezi tjetër që erdhi mbas rënies së komunizmit, dhe kujtojmë gjithë atë propagandë që u bë ateiste, dhe kleri u përçudnua, kleri u denigrua, kleri domethënë u shikoi si diçka ku fatkeqësisht shumë të tjerë domethënë vazhdojnë ende të kenë këto opinione, dhe unë mendoj që të gjithë ne si kler të rinj sidomos kemi përgjegjësinë që të bëjmë sërish atë lidhjen midis asaj periudhe, emrit të mirë që kishte, dhe ne të risjellim sërish atë emër të mirë që neve duhet të përçojmë sot edhe tek të rinjt, por edhe tek të gjithë shoqëria. Ka nevojë për modele sot. Dhe do më thënë shpesher njerëzit nuk ndjen të motivuar, nuk ndjen të përfaqësuar, sepse mungojnë modelet. Dhe sa më shumë mungojnë modelet, aq më tepër zë vend, pastaj zë hapësira, pastaj ato që janë antivlerat. Kështu që ne kemi përgjegjësi, unë kështu e shikoj për vend time. E kam marrë si një përgjegjësi të madhe, e shikoj si bekim këtë që më është dhënë, por njëkohësisht si përgjegjësi shumë të madhe. Ku çdo ditë unë do të përpiqem, pra të tregoj së pari, të jem një klerik i denj përpara besimtarëve të mi, por jo vetëm, përpara çdo kujt, të jem një familjar i mirë, meqense unë jam i martuar edhe kam familjen time, do të ndalim tek familja, por më pas. Të jem një atë i mirë, të jem një atë i drejtë, me qëllim që edhe të tjerët pra të shikojnë këto modele. Kështu që gjej momentin edhe të bëj thirrje të gjithë atyre që dëshirojnë që të ndjekin këtë rrugë, të bëhen klerik të ardhmes në çdo institucion fetar, në çdo komunitet fetar, të përpiqen që ne u detyrohemi shumë brezave të mëparshëm, edhe neve të paktën e gjë që duhet të bëjmë është që të jemi të përpiqemi të jemi sa më të denj si klerik. Po, patjetër. Ndërkohë, në ato vite që ju lindët, u rritët, u edukuat, u shkolluat, në pamfoton pak më parë, ju ishit në klasë të dytë, nuk bëhe fjalë fliteshe për fen. Përpos gjyshërve dhe gjysheve që ndoshta në shtëpi fshehur azi e flisnin. Juve, unë nuk e di nga ju erdhi dëshira, ndoshta për t'u marrë me fen. Vijuat më tej shkollën pas shkollës 8 vjeçare, cili ishte rrugtimi që ju bët? Është e vërtetë, sepse atëherë madje edhe babi i mami gjithmonë në mëngjes kur ikim në shkollë na thoshin kujdes se mos përmendi këto fjalët, edhe gjyshin me gjyshin thonin kujdes mos ja thoj përpara fëmijëve, sepse nëse ne do t'i thonim ne pak ishim të përndjekur, do të thonim edhe këtë dhe pastaj do të ishte shumë problem. Mbushej kupa. Edhe shpeshherë edhe pyes veten se nga buronte gjithë ajo ligësi dhe gjithë ajo urrëti, domethënë dëshira për të parë tjetrin të vuante, të ishte në gjendje për t'i privuar lirinë, domethënë nuk ishte më keq. Atë Grigori është pastaj filozofike kjo pyetje, në fakt, nuk e di, njeriu ka së brendshmi këtë ligësi nga lind, nga vjen. Njeriu vjen i mirë në këtë botë, por pavarësisht gjatë rrugës pastaj ndryshon. Kanë njerëzit që bëhen të tillë, apo kjo që mbillet brenda sepse zërrënje e keqja, nuk është se është rritet gradualisht, nuk është se ndodh për një herë,
por tham, mungojnë, pra është prishur struktura, pra është cënuar familjes, pra nuk kam babë etër që të kujdesen për fëmijët e tyre. Shpesh shikojmë që të japin shembull, nuk kanë më nëna të cilat kujdesen më tepër për kjo ndodh kudo sot, nuk është se është po themi diçka të pavërtet. Pra nënat më tepër kujdeset për çështjen e karrierës së saj, për diçka tjetër dhe duke lënë fëmijët. Ne më shikoj edhe fëmijët e mi. Pra fëmin tim është gjyshi me gjyshin që na i rrisin. Por edhe ne detyruam si gjithë nëna, si të gjithë babetrit, sot i dërgojmë në kopësht, i dërgojmë që në qerdhe që sa mbushën 1 vjeç. Më përpara ishin gjyshet që i rrisin, më shumë të dedikuar ndaj fëmijës. E duke lënë, duke u rritur në ambiente, duke u rritur në një ambient ku nuk ka dashuri. Sepse ky është problemi i gjithë, ku nuk ka respekt, ku nuk ka dashuri. Ka hyrë ana materiale në mes atëherë. Ka hyrë ana materiale që jo vetëm e ka krijuar lehtësira në kuptimin e të mirave, po të cilat nuk është se zgjasin shumë. Janë të mira të cilat zgjasin për një kohë të shkurtër, por kanë edhe pasoja të rënda pastaj edhe duke nisur që në familja e kështu me radhë. Unë shkollën e mesme e bëra mbasi mbarova shkollën 8 vjeçare. Desh Zoti atëherë që të shëmbej komunizmi. Isha sa mbarova shkollën 8 vjeçare. Ju ka kapur pikërisht ajo periudhë dhe ne jemi nga i brez që pësuam trauma të mëdha për ishte vërtetë, sepse mendo nga një sistemi i atill, ku ti nuk ishe më të drejtën të flisje dhe të bisedoje me familjen tënde. Edhe mendo ne rinim gjithkohon, ishe gjithkohon vigjilent në kuptimin që ruheshe se mos thoshe një fjalë, një gjë, sepse do të ndodhte pastaj tragjedia më pas. Dhe gjithë kjo ndodhi rënja e atij sistemi dhe fillua, ne ishim domethënë adoleshentë në atë kohë, sa ju shkuat në shkollë të mesme në qytetin e Korçës. Shkova në shkollë të mesme, pastaj aty u hap, ishte viti i parë që u hap shkolla e gjuhëve të huaja në qytetin e Korçës. Ju kishte dëshirë pra ndiqni gjuhët e huaja? Mua më pëlqente shumë anglishtja, në fakt xhaxhai im solli një fjalor shqip-anglisht që kur isha në klasë të 4-të. Më thënë se kisha shumë dëshirë të mësoja anglishtën dhe jam shumë i dhënë sot mbas kësaj gjuhë. Edhe aty u hap, desh Zoti që u hap mundësitë për të shkolluar, kishme ne sepse në atë kohë nuk shkonin dot fëmijët e të persekutuarve të bënin shkolla. Dhe u hap ajo shkollë në atë kohë për ata që për fëmijët që ishin të persekutuar. Dhe kështu që mu dha mundësia nga në atë kohë që të shkoja të studioja në këtë shkollë, mbarova shkollën e mesme, fillova punova një vit si mësues, meqense në zonën time u ktheva në zonën time dhe kishte shumë mungesa për të pasur mësues me shkollë të lartë, që pak e vështirë. Edhe mbas një viti pastaj u trohoqa dhe u kujdesa për familjen time, në gjitha duke kujdesur për ato nevojat që kishte familja, duke ofruar në punët që bënte familja. Isha shumë i dhënë mbas tokës edhe unë mbas gjërave të tjera, më pëlqente shumë ajo mënyrë jetese. Po në kontakt me hyjnoren si rat? Për herë të parë ka qenë kur isha në vit të parë, kur isha në qytetin e Korçës, sepse pikërisht aty ndodhej, aty u ndesa ajo shkëndi. Edhe ka qenë një kishë shumë e vjetër, e cila ishte shkatëruar në kohën e komunizmit, ka qenë tek sapo hyn në Korçë, tek banka kombëtare, dikur vazhdon të jetë bankë sërish sot, edhe tek quaj bashta e Shënmërisë e quanin korçarët atë. Aty ishte ere parë që u kryen pashkët. U mbajt mesh. Dhe ne ishim shumë afër shkolla edhe ne shkuam të gjithë si nxënëse. Kurioziteti i asaj moshe. Dhe që nga e kohë më lindë, do kisha shumë dëshirë ta ndiqja fen, besimin. Por sigurisht është edhe ajo mentaliteti tjetër që duhet të ike jashtë, duhet të bëje të përpiqesh për veten tënde, pra, për të ecur përpara. Të mblidhje para, sepse ky mentalitet na u sigurisht. Filloi të mbillej. Pikërisht filloi mentaliteti. Por të gjitha këto nuk dhe Zotin mos ndiqi asnjë nga këto, të mos shkoja mbas parase, mbas luksit, mbas këtyre gjërave, por në momentet kur doja të nisja shkollën e lartë, atëherë isha në shumë, po mendoja edhe kisha shumë më dyshe, doja shumë të ndiqja, më pëlqente shumë historia, po më pëlqente shumë edhe të ndiqja edhe degën e anglishtes. Po thash me që di të bëj diçka tjetër, të mësoj, nga që më pëlqente shumë, isha shumë i dhënë mbas historisë, sidomos mbas historisë klasike. Dhe aty pastaj
fillova të kërkoj edhe Zotin, doja të kërkoja diçka edhe diçka tjetër. Shikoj mi foto të prindërve të mi, dita e martesës së tyre. Si ka qenë martesa në atë kohë. Tregonte babi që ka marrë mamin me një borxhe që kishte marrë atë, se s'kishin atëherë një veshje, domethënë kështu. Edhe mezi ishte siguruar disa ato që do prisin miq, meqense ne ishim fis shumë i madh, ishim shumë të ftuar. Edhe ishte shumë e vështirë të siguroje ushqim, domethënë më tregon babai për atë peripeci që kaluan në ato kohra. Dhe ishte diçka e brendshme që ato momente u shkoja pasaj, meqense Korça ishte ndiej shumë ortodoksie, ishte shumë prezente. Dhe gjithë këtyre viteve shkoja vazhdimisht, kërkoja të mësoja më tepër të pyesnin. Dhe të interesohesha për besimin, na ndanin priftërinë që ishin atë kohë, ishin priftërinë e parë që ishin veshur atë kohë, na jepnin informacione. Do me thënë, më pëlqente shumë ana fetare të ndiqja, por kur s'kisha menduar që të ndiqja teologjinë ndonjëherë, apo aq më tepër kur nuk e kisha imagjinuar në jetën time që do të bëhesha klerik në kishën ortodokse. Por sot thash, gjithë këtë ja atriboj prindërve të mi. Ata kanë qenë që nuk e disa shumë janë lutur Zotit që unë të ndiqja këtë rrugë. Pa çka se ju nuk i përkinsit besimet fetar që kishin prindërit tuaj, prindërit tuaj nëse ju do të ndiqni. Edhe kjo ishte një tjetër, por nuk isha unë i pari në fis. Unë babai im ka kushëritë e parë, ka çunin e xhajës së tij, ka mitropolitin e Korçës si Johani, ai ishte i pari që kishte nisur këtë rrugë. Edhe ai nisi këtë rrugë kur ishte ende në kohën e komunizmit, por ne sigurisht nuk kush dinte gjë që kishte ndodhur kjo. Ishte pa gëzuar në vitin 1970, diçka e pa imagjinueshme, domethënë atë kohë, sepse të merre vesh sigurisht që do përballeshe me përndjekje, pastaj kush e di ç'mund të ndodhte. Ai pastaj shkoi më pas edhe u shkollua në Amerikë edhe më pas, pra edhe vite gjithmonë, pra e kishim filluar ta kishim, pra të studiuarit. Nuk ishte e panjohur pra tashmë për familjen tuaj. Kur unë vendosa të pagëzohem dhe atëherë nisa të mendoj realisht pasaj për të ndjekur degën e teologjisë, pra kërkoja diçka më të mirë, pra është njeriu kërkon diçka më të mirë. Më pëlqente shumë dija, më pëlqente shumë arsimimi, më pëlqente shumë. Edhe kam lexuar shumë, edhe lexoja shumë libra edhe kur isha në gjatë shkollës së mesme. Por shkëndija më e fortë ishte tek hyjnorja. Tek hyjnorja, edhe atëherë thash, pra erdhën gjërat, pra Zoti i donte ashtu që të vinin që unë të vendosja të pagëzohesha. Sigurisht nuk ishte lehtë për flas për njerëz të mi, për shoqërinë time, sepse thoshin si ka mundësi tani ti do shkosh edhe të sepse duket sikur është një lloj izolimi, ka njerëz të zakonshëm pastaj. Edhe kishim mundësi, meqense në ato vite domethënë neve na u dhan disa mundësira si të përndjekur që ishim, na kishim shumë mundësira të shkollosh, shkollat ne kishim shumë të lehta për t'i marrë dhe kishim mundësi të punësoheshim, pra mendon u isha punësuar që 18 vjeç në shkollë, mësues mendon. Por se nuk më pëlqente ajo, sepse unë isha ende i pa, nuk isha rritur akoma që nuk isha i aftë të mësoja të tjerë, sepse kisha nevojë të mësoja veten. Isha shumë i vogël. Por kjo dëshirë dhe dëshira për të zgjedhur diçka më të mirë më bëri që të zgjedh këtë. Pra ishte një zgjedhje shumë e vështirë. Dhe sot kur mendoj që ja si ndodh për shembull të takohem edhe me Papa Franceskun kur erdhi që i përket komunitetit katolik, ishte një gëzim shumë i madh për mua që takova pikërisht në vizitën e tij, isha pjesë e delegacionit të kishës ortodokse që takuan gjithë komunitetet fetare. Sa gjë e bukur është më thënë kur takohen fet me disiplinat tjetra. Toleranca fetare është e rëndësishme. Një tjetër foto interesante, pastaj se nuk kemi rrjedhën në fakt logike të bisedës, po s'ka gjë. Këtu më shkëpusin këto, më tërheqin këto, sepse këtu jam me patriarkun e Rumanisë, është patriarku Daniel, është një patriark i cili gëzon është modeli aty kleriku që duhet jenë sot klerikët, edhe ai sigurisht është i ri, një klerik i cili është i angazhuar shumë me takimet ndërfetare, i cili është ai që promovon, një promotor i madh i paqes edhe i harmonisë, jo vetëm në Rumani, dhe dihet që në Rumani besimi atje është shumë i konsoliduar, është mbi 90% e rumunëve deklarohen si ortodoks, ata e shprehin në përditshmërinë e tyre.
kisha gjithë ajo që zgjodha, ajo që vendosa, besoj që ka qenë zgjedhja më mirë. Prandaj them, edhe sot nëse do të kisha një zgjedhje, do të kisha ndër shumë zgjedhje. E keni bërë me vullnetin tuaj të lirë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Me vullnetin tim edhe me bekimin e prindërve të mi. Patjetër që po. Sepse edhe ata më kanë mbajtur, sepse unë them që pa ndihmën e atyre do të ishte nuk do të ishte. Edhe sot patjetër që është familja ime që më mbështet, domethënë sot janë bërë shumë shtylla që më mbajnë, atë. Dhe kushtohen akoma më mirë. Atë Grigor, do të kërkoja pak momente për të bërë një shkëputje publicitare për të rikthyer sërish publicitet. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë, nderuar miq, pikërisht me irësinë e tij atë Grigor Pelushin. Jemi në ato vite ku ju me shumë emocion kujtoni momentet e para që ju filluat të përkushtoheni tek hyjnorja. Emocionet pa pare ju thatë pandimën e prindërve, pandimën e familjes tuaj nuk do ja kishit dalë, pa çka se ishte një zgjedhje me vullnetin tuaj të lirë. Ju thatë kishit mundësi që të bëni çdo gjë tjetër, kishin ndryshuar tashmë kohët, ndoshta mund të kishit benefite më të mira ekonomike, mundësitë një punë më të mirë, megjithatë ju zgjodhët këtë rrugë pikërisht. E zgjodhëm këtë, por në fakt prapë mi ka dhënë Zoti dhe ato që mund të kisha atëherë në kuptimin që ndoshta nuk nga ana materiale jo nga ato, por më ka dhënë një bashorte të mrekullueshme, kam një vajzë të mrekullueshme, kam prindrit, jetojmë bashkë, familjen, kam vllaj, një familje konsoliduar, pra jemi të gjithë bashkë edhe kemi atë mirëkuptimin me njëri tjetrin, dashurinë me njëri tjetrin, jemi sërish të bashkë, pra gjitha këto i kam marrë, pra themi si shpërblim, prandaj dhe përmend atë që edhe të kisha sot disa shumë për zgjedhje do të zgjidhja sërish këtë. Dhe unë studiova, nisa të ndjek shkollën pasaj në Shëmblash të Durrësit. Ja vlen të ndajmë edhe me ata që na dëgjojnë. Patjetër. Kryepeskopi Anastasi që ndër të parët ata, meqense e tham që këtë ne kishte një mungesë të madhe klerikës, se si do përgatiteshin klerikët këtu. Kryepeskopi Anastasi nuk mendoi që të çonte student të shkollonte jashtë. Ai mendoi që të merrte student nga vendas. Pra i donte, me qenë se kjo kishë të ndërtojë për këta njerëz, për këtë shoqëri, donte të ishin njerëz nga ky vend, që dinin që flisin të njëjtën gjuhë, që kishin të njëjtat tradita, që dinin që e kishin më të lehtë komunikonin me njerëzit e tjerë. Kështu që ngriti një seminar teologjik në fillim fare në vitet e para të ardhjes, pra të ringritjes së kishës, dhe më pastaj u zhvendos, unë pata mundësinë të shkollohesha në kompleksin e ri që u ndërtuan në Shëmblash të Durrësit, një pronë e kishës ortodokse, një manastir i famshëm, një manastir shumë shekullor, i shkatëruar tërësisht nga komunizmi, nga sistemi ateist. I rikthyer tashmë në destinacion. Edhe shumë i bukur si destinacion. Për fat mirë. Dhe aty kishte një domethënie për komunitetin ortodoks, sepse aty ishte tempulli i parë që u shkatërua. Të rinjt, pra nxënësit e gjimnazit të Durrësit, aty nisi shkatërimi i tempujve. Kështu që ishte edhe simbolik, si edhe ishte shumë i rëndësishëm. Pra sado që mund të ndodhë prishja, sërish do ndërtohen, pra nuk mund ta shkulin dot, pra kishte këtë simbolik, askush nuk mund ta çrrënjos nga zemrat besimin e njeriu. Mund të prishin ndoshta objektet e kultit, por nuk ja arrin dot, nuk ja dalin dot, ta çrrënjosin. Brezat do t'i rindërtojnë më të bukura, siç edhe i kanë rindërtuar. Shikojmë që ndërtojnë kisha të bukura, xhami të bukura, pra katedrale. Të qetë të bukura, pra njerëz. Gjithmonë do të ketë këto do të jenë, do ta shoqërojnë njerëzimin derisa të jetë kjo botë. Patjetër. Mbasi mbarova shkollën Akademi Theologjike, pastaj nisa të punoj si mësues në kishën ortodokse, diçka që më pëlqente shumë, sidomos me fëmijët, qende shumë, por jo vetëm me fëmijët, por e me të rriturit. Dihet që padituria ishte shumë e madhe, njerëzit janë shumë të etur të mësonin për fen, të dëgjonin për fen. Edhe ishte shumë e vështirë, ja këtu shikojmë, kemi një foto këtu kur jam me fëmijët në qytetin e Gramshit. Në qytetin e Gramshit është ngritur një kishë shumë e bukur dhe aty kemi pak familje që janë ortodokse, në të vërtet, por me qenë se aty janë njerëz të mrekullueshëm, janë njerëz të cilët i ngjajnë, kanë shumë ngjashmëri me traditat e zonës time, edhe më bëri që me këtë vend të lidhem shumë, me këtë qytet. Aty kryepiskopi ndërtoi një kishë kaq të bukur, siç është aty me ambiente, ka kopësh për fëmijët, është ngritur së fundi një mencë për njerëzit që janë në nevojë, që nuk kanë mundësi. Po pra, pikërisht ju bëni edhe bamirësi. Përpiqemi, ne kemi këtë, ne po nuk i bëm këto. Pra ne kemi për detyrë të bëjmë këto gjëra. Edhe ideja e të dhënit, të bërit të bamirësisë nuk është që të kemi njerëz që do na ndjekin pas për hir të interesit. Pra ideja është që ne të ofrojmë një lloj ngushëllimi, të gjendemi me njëri të japim modele. Pra kjo është ajo që ne bëjmë, sepse ne s'mund të zinë dot gjithë hallet
e shoqërisë fatkeqësisht që ne Ai sa kemi ndonjë. Por paktën duke bërë diçka, duke ofruar diçka, të tjerë të ndjekin shembull. Dhe këtu jemi gjatë kampeve verore që bëjmë me fëmijët atje, edhe jam bashkë me klerikun që shërben atje, ka shumë njerëz edhe aty ndihem njësoj si në shtëpinë time, është një qytet që unë e dua shumë. Edhe shkoj shpesh, ndjej isha aty në atë qytet. Edhe pra kam pasur pafund bekime që më ka dhënë Zoti dhe kisha më ka besuar shumë, duke më besuar jo vetëm kujdesen për fëmijët, por të rriturit. Sot kam përgjegjësinë në kishë të radios Ngjallja në kishë, të radios kishë ortodokse. Kam përgjegjësinë gjithashtu të rinisë ortodokse në kishë, pra më ka dhënë më shumë se që unë meritoj dhe më shumë se çfarë unë mbaj. Ju shikoni si shpërblime, pra? Po i shikoj si shpërblime nga Zoti dhe këto janë ku gjen mirë, pra nuk ka gëzim më të madh kur prindrit të besojnë fëmijët e tyre. Domethënë nuk ka gjë. Për ne fëmia gjëja më e dashur. Tamam. Dhe mendon dikush pra fëmijët që ti sjellin, sidomos në kohët e sotme. Ta duart e kujt do ta lësh fëmijën? Kur tham edhe prirë së vërtetës, kur edhe figura e klerikëve nuk është aty ku duhet ishte, fatkeqësisht tham. Por që është vërtet, ndihem vërtet i privilegjuar, domethënë, ndihem vërtet i bekuar dhe nuk gjej fjalë të falenderoj, tu jem mirënjohës, çdo pushoj tu jem mirënjohës pafundësisht të gjithë tyre prindërve, të gjithë tyre njerëzve që më mbështesin edhe më japin këto mundësira të bekuara që të kontribuoj dhe unë sadopak për këta fëmijë të na bëjnë më të mirë, të na bëjnë ata që nesër do bëjnë gjëra shumë më të mira sa ne kishim mundësi që t'i bënim, me nuk mund do t'i bëjmë. Dhe urojmë shumë, në fakt. Dhe urojmë shumë. Ju në një farë mënyrë zgjini vendin e prindërve gjatë asaj kohe që ju merrni fëmijët në përkujdesjen tuaj. Është e vërtetë edhe kur fëmijët të bëjnë pyetje apo kanë të shikojnë nuk të shikojnë si mësues, nuk të shikojnë si prind, po sigurisht të shikojnë si diçka tjetër. Diçka tjetër. Të duan më të mirë nga ty. Edhe ndonjëherë na ndodh që neve edhe kur mbajmë ndonjë më afër ose ndonjë tjetër japim më tepër rëndësi. Ata na i shikojnë shumë, edhe më ka ndodhur që më thon pastaj atë Grigori, po pse edhe mua nuk më falenderove për atë gjë që bëra. Janë shumë të ndjeshëm, duhet të jemi shumë të kujdesshëm. Jo vetëm aty, po në çdo moment jetës tonë. Por edhe ne njerëz jemi sigurisht. Patjetër që po. Kemi ne momentet tona, kemi momente dobësie tona, por duhet përpiqemi që të mos bëjmë që të zhgënjejmë njerëzit. Mos zhgënjejmë duke nisur me fëmijët tanë, por edhe me të gjithë të tjerë, me të gjithë fëmijët e tjerë. Zoti i zhgënjejmë këta njerëz. Ndërkohë, ju e përmendët disa herë gjatë bashkëbisedimit tonë, ju jeni një familjar, jeni bashkëshort, jeni baba, jeni djalë i prindërve, jeni vëlla, keni shumë funksione në fakt, dhe keni funksione më të madh që jeni djalë i të madhërishmit. Megjithatë, flasim pak për mbërmendjet brenda familjes tuaj. Bashkëshortja juaj ju ka njohur kur ju ishit bërë, e kishit marrë petkun e klerikut? Bashkëshortja ime e kam njohur bashkëshorten time, e kam njohur kur unë zhvilloja kampet në zonën e Shpatit, kampe me fëmijët. Meqense kisha të dëshirën e madhe që të shkoja të isha pranë sidomos fëmijëve, edhe doja që sa më shumë të kaloja kohë me ta. Ishte koha që s'kisha prindrit më mbështesin, pra qëndroja edhe me muaj të tërë, qëndroja pa ardhur në shtëpi. Larg familjes. Dhe qëndronin, flinin në për ambiente ku gjenim ambientet e kishës, apo ku mund strehoheshit. Ku mund strehoheshim. Edhe aty kam njohur pastaj kur bënim, pra gjatë ditëve të kampit që bënim atje, qëndronim atje te kisha në Gjinër, pra në Gjinër është një zonë shumë e bukur, dhe me tradita të thella të krishterë ortodokse. Edhe aty njoha edhe bashkëshorten time. Ajo nisi pastaj nisi të vazhdonte universitetin këtu për ekonomik, dhe aty pastaj edhe filluam edhe njohjen më tej edhe vendosëm që të martoheshim. Kur orzoni. Ajo donte shumë këtë gjë që unë të bëhesha klerik, se pa mbështetjen e saj si mund të bëhesha unë klerik. Dhe një nga rregullat që ka Kisha Ortodokse është që të ketë personi që kandidati që dëshiron të bëhet klerik, duhet të ketë edhe mbështetjen dhe duhet të ketë edhe miratimin nga bashkëshortja e tij. Si mund të bëhesh një klerik pa marrë? Unë prandaj shkova më tej te familja, sepse e konsideroj shumë të shtrenjtë. Patjetër. Por pa mbështetjen e bashkëshortes tënde nuk mund të bëhet kjo gjë. Ajo më mirë kupton, të dy punojmë me orë të gjata, ajo punon në bankë dhe unë punoj në kishë, kalojmë shumë kohë, por që
Në momentet kur mblidheni në familje pastaj? Por mundohemi të paktën ditët që ato orë që kemi të kushtojmë të qëndrojmë pranë njëri tjetrit edhe kjo na bën që edhe këto mos ndim shumë mungesën e ca orëve që mund t'i kaloni pak më tepër, por jeni dhe baba. Është bukur ti jesh atë, por atë nuk do të thotë thjesht një të bësh fëmijë, po atë do të thotë që ti rritesh ta fëmijën në mënyrën e duhur. Të mbash përgjegjësitë e duhura. Sigurisht nëse dështon në familjen tënde, ke dështuar në çdo marrëdhënie tjetër, kush dështon në martesë, thoshte filozofi i famshëm Sokrat, ka dështuar në jetë, domethënë, apo me familjen tënde, me fëmijët e tu. Nëse rrisim në familje të pa denjë nesër për këtë shoqëri, për këtë çfarë mund të presim nga fëmijët e tjerë, do të jemi pastaj do të jemi mësues rrem, nuk do të jemi të vërtetë. Por është shumë bukur, sado që ka dhe lodhje në gjithë këtë, se nuk është se është pa lodhje gjithë kjo. Ndonjëherë ka edhe mërzitje, ka dhe ndonjëri dojë gjërat të ishin pak më mirë, por nuk i gjen kështu, pra ka gjithë. Por familja, bashortja, vajza është edhe vendi, është limani që unë gjej prehjen, gjej shlodhjen nga gjithë këto, gjej motivin tim që unë të vazhdoj të eci përpara, kur ata më mbështesin. Dhe them, nuk ka gjë më të bukur për shembull se prandaj nxis edhe të rinjt, duke qenë se kujdesen për të rinjt që mbasi të mbarojnë shkollat, të kenë mundësi punësimin, të shikojnë të martohen. Të martohen, të krijojnë familje, të kenë, sepse është gjë shumë e bukur, është diçka që është një vlerë shumë e madhe që të cilën ne duhet të kujdesemi. E shikojmë është rritur këtu vajza, këtu kemi janë rritur edhe mbesa tani, është e fejuar, kemi në ditën e fejesës së mbesës, ne marrim pjesë në çdo gëzim. Pa kjo është shumë e rëndësishme. Pra ne festojmë, ne gëzojmë. Jeni pjesë e çdo gjëje në jetë. Me ata që gëzojnë, hidhrohemi me ata që hidhrohen, me ata që gjendemi pranë, vuajmë kur njerëzit vuajnë, se nuk është kaq e lehtë. Patjetër. Atë Grigori, ju keni një lloj optimizmi që ju jep hyjnorja juaj, shikoni gjërat më ndryshe, por nuk e di, keni momente që ju mërziteni, pesimizmi, ndoshta kur shikoni rastet ndryshme, sepse juve ju bie të kontaktoni me njerëz nga më të ndryshmit. Me probleme nga më të ndryshme. Ka situata realisht janë të vështira. Edhe njeriu pastaj ngre edhe pikë pyetje, sepse ndodhin, po këto janë të gjitha njerëzore këto, nuk është një gabim të sillesh. Apo të thua që nuk i kam këto, sepse çdo gjë është edhe njerëzit që edhe ne këto predikojmë në kish. Që edhe njerëzit mos mendojnë që pagëzohen, për shembull vjen dikush pagëzohet tani apo vjen vë kurorën në kish, edhe çdo gjë tani është martesa është, jo, do ketë vështirësi, do ketë dallgët që do ngrihen, do kenë era të fuqishme, do ketë stuhi. Por prap ke një bosht, ke një spirancë që ty të mban nga gjithë kjo, edhe sado të forta të jenë dallgët, sado të edhe për ne është kryqi i Zotit, dhe neve me sy tanë pam Krishtin në kryq të derte gjakun e tij për ne. Dhe kur mendon këtë, pra nuk ka tjetër, kjo është fuqia më e madhe, sepse ngjallja, pra gëzimi vjen nëpërmjet kryqit. Pra nuk ka ngjallje pa kryq, pa vështirësi. Edhe kjo jetë, nëse ne mendojmë që të kemi çdo gjë të mirë ta sigurojmë në këtë jetë, ta kemi një jetë siç ne ëndërrojmë, siç shpesh herë ëndërrojmë dhe pastaj kjo u kthehet nga një ëndër e bukur, kthehet pastaj në një në një ankth. Pra të gjitha këto është ide sepse i perceptojmë gabim. Apo i shikojmë gabim. Martesa ne i mëshojmë kaq shumë martesës, por prap martesa është një vend që ne duhet të investosh, dhe sa më shumë të investon brenda kësaj lidhje, aq më tepër ndjen edhe shijon frutat e kësaj lidhje. Sa më shumë kohë ti kushton, sa më shumë përgjegjësi ti mban ti, aq edhe sado që momentet e vështira, edhe ne kalojmë, edhe unë grindem me bashkëshortin tim. Edhe vajza më mërzit. Si çdo fëmijë do bëjë ajo gjërat e moshës saj, po patjetër. Po prap, megjithatë, fuqia e njeriu që beson është Zoti. Pra ky është dallimi. Pra dallimi ti nuk bie në dëshpërim, por ti çfarë bën? Ti gjen fuqi dhe kuraj që ti të ngrihesh sërish. Patjetër. Duke ngritur sërish, ti bëhesh më i maturuar tashmë. Ti fiton një përvojë tashmë. Dhe kjo të ndihmon që të përballosh situatën që të vjen, situatën e radhës, dhe kur ne nuk lutemi që të mos kemi situata të tilla. Është e pamundur në fakt. Sepse edhe mirë ne po patëm tilla situata, ne duhet të kemi këto situata që me qëllim që ne të bëhemi më të maturuar, më të pjekur edhe më të kujdesur në të ardhmen e kështu me radhë. Ndërkohë jemi në vigjilje festash. Është e vërtetë edhe është momenti, kjo është periudha më e bukur për të krishterët, periudha e Pashkës. Gjithë java që kaloi ishte një javë shumë
e mbushur ne quajmë të hënat pra gjithë javën e quajmë si java e madhe dhe e shenjtë, sepse ka të bëjë me pësimet e Zotit tonë Jezu Krisht. Edhe mendojmë që çfarë dashurie ka Zoti, ka Perëndia për njeriu. Ne mendojmë që në këtë botë nuk kemi kështu rastisht. Në këtë botë ne nuk erdhëm nga një dëshirë egoiste apo diçka e tillë. Në këtë botë ne kemi ardhur me secili me një mision të veçantë. Nuk është thënë gjithë do bëjnë klerik, gjithë do bëjnë përftëri, nuk është thënë kjo, por të gjithë ne kemi mundësi dhe ky është edhe ajo që unë dua të përcjell mesazhin tek të rinjt, jo vetëm tek të rinjt e kishës, por tek gjithë të rinjt, që të përpiqen të zbulojnë atë talentin që u ka dhënë Zoti. Zoti na ka dhënë të gjithëve një talent të veçantë. Atë që unë kam, ti nuk e ke, atë që ai tjetri ka, ne nuk e kemi. Patjetër. Dhe këtë talent ta gjeni dhe ta vënë në funksion ta shtojnë këtë talent dhe Zoti na jep që ne ta shtojmë atë. Ai që është mësues të bëjmë të mirën për këta fëmijë. Mos ai rrisin fëmijët tanë të paditur. Mos ai rrisin fëmijët tanë duke i marrë shembuj që nuk duhen marrë. Doktorët të bëjnë sa më të mirë. Doktorët të jenë sa më të dhëmshur, sa më human, edhe jo human, po të jenë të dhëmshur. Mos ta shikojnë njeriu si momenti, njeriu në vuajtje ta shkosh si momenti ku ti mund të përfitosh diçka. Por ta shkosh me shumë dhëmshuri brenda asaj. Ta trajtosh tamam si njeri. Edhe besoj se kjo do t'i kthehet mbrapsh. Ai që është kushdo, ai që është klerik të bëhet më i mirë. Ai që është avokat jetë më i drejtë, ai që është gjykatës, pra kështu me radhë. Vetëm kështu nëpërmjet këtyre mesazheve besoj se sadopak do të ndërgjegjësojmë Grigori. E falja është kryesore. Zoti na ka falur gjithëve, ne mëkatojmë në çdo moment. Asgjë nuk është e mundur pa falje. Por sigurisht mbas kësaj jave intensive, sigurisht vjen edhe Pashka, vjen edhe gëzimi mbas gjithsaj, sepse u desh u kaluam në një periudhë parapërgatitore, ishin 40 ditë kreshme, ku besimtarët thirren që të privohen nga disa ushqime, kur të bëhen më të përdëllimtarë, të bëhen më të dhëmshur, të bëhen më solidarë, të qëndrojnë pranë njerëzve në nevojë, kujdesen për ata. Gjithë kjo nuk është do të thotë që vetëm gjatë kësaj periudhe, e pasaj por ideja që jepet ky modeli thamë që të vazhdojë, kjo të shtohet, të shumohet edhe në vazhdimsi edhe më tej. Dhe mesazhi që do përcjell edhe në gjatë kësaj feste të madhe, gjatë kësaj feste të ngjalljes së Zotit, të shpresës, të besimit, të dashurisë, të themi që mund të bëjmë shumë më të mirë dhe t'i largohemi sa më tepër të keqes, t'i largohemi sa më tepër urrëties, t'i largohemi sa më tepër ligësisë. Edhe ta shikojmë, edhe t'i bëjmë tjetrit atë që edhe përmenda e më sipër në fillim fare, që t'i bëjmë atë tjetrit atë gjëra që ne do donim të na i bëni të tjerët. E të mos u bëjmë ato gjëra, siç edhe Zoti thotë mos u bëni të tjerëve ato gjëra që nuk do donin t'ia bënin ju të tjerët. E pikërisht duke ngritur këto, ne duke investuar në këto lloj marrëdhëniesh, do të bëhet jeta më e bukur, do të bëhet gjithçka. Dhe gjithçka që ke përreth nuk do ta shkosh më me dyshim. Shkojmë që ka kapluar një lloj dyshimi. Pra ne kemi frikë tani të kemi të zëmiq të rinj. Kemi frikë të kemi të njihemi me njerëz të tjerë që ne nuk i njohim, sepse ka shumë hije dyshimi midis, është krijuar shumë ka shumë vështirësi për tu afruar me njerëzit. Ose ka interes. Ti shikon që është ndërtuar e tillë sot shoqëria që çdo njeri të afrohet sepse ka diçka në bazë interesash. Dhe kjo padyshim që s'mund të ngrej as familje të shëndetshme, nuk mund të ngrej as miqësi të shëndetshme, nuk mund të ngrej as marrëdhënie të shëndetshme. Pra, të investojmë në vlerat. Edhe besoj se është investim më i madh, edhe nëse na duhet të vuajmë për këto, sepse nuk është lehtë. Kur ti predikon vlerën, sigurisht që do të ngrihet antivlerat. Patjetër. Ne shikojmë se sa fuqishëm ngrihen sot antivlerat. Por unë them që ja vlen. Edhe njeriu do të jetë, besoj se çdo qenie njerëzore do të jetë pak edhe i guximshëm, sepse kërkohet guxim sot në jetë. Edhe për ballosh jetën sot, kërkohet guxim. Dhe njerëz pa guximshëm nuk mund të shërbejnë dot as Zotit, as besoj nuk mund të kontribuojnë për shoqërinë, s'mund të ofrojnë asnjë. Patjetër. Atë Grigor, ju falenderoj shumë që u bët pjesë e emisionit tonë. Falenderoj shumë. Ju uroj Pashkë të bardha dhe të mbara juve dhe gjithë besimtarëve ortodoks. Të gjithë edhe uroj të gjithë shqiptarët ku do ndodhen gëzuar ditën e Pashkës, edhe të jemi sa më
të duam sa më shumë njëri tjetrin, të kujdesemi për njëri tjetrin sa më shumë. Atë Grigori mua vjen shumë mirë tashmë që vendin tuaj do ta zërë një tjetër klerik po kaq rëndësishëm i komunitetit katolik tashmë. Do gëzojmë shumë. Edhe është pikërisht Monsinjor George Frendo, unë e ftoj. Dhe më vjen shumë mirë që ju do jepni duart këtu me njëri tjetrin, është kënaqësi shumë e madhe. Gëzuar. Kënaqësi që ju kam në studio. Mirë se erdhët. Mirë se ju gjetë. Urdhëroni. Atë Grigori falenderoj dhe juve. Faleminderit. Monsinjor, kënaqësi që ju kam në studio. Edhe unë nga ana ime, gëzohem se kam këtë mundësi të komunikoj, shpresoj diçka. Unë ju uroj gjithashtu shumë për Pashkët, të cilat sapo i kaluam. Uroj që të kenë ndikuar tek njerëzit që ata të jenë bërë sa do pak më të mirë, më të dashur. Atëherë, Pashkët, si të gjithë e dinë, është kulmi i vitit liturgjik, është festa kryesore gjatë të vitit. Sepse është poja e Zotit për gjithë atë që ai kishte bërë, veçanërisht nëpërmjet mundimeve dhe vdekjes së tij. Megjithatë, duhet të zbulojmë gjithmonë mesazhin e Jezu Krishtit nëpërmjet gjalljes së tij. Ai na siguron paqen, vëllazërinë dhe shpresën. Patjetër. Monsinjor, ju flisni gjithnjë për Zotin, për hyjnoren, se si njerëzit bëhen më të mirë, të duan njëri tjetrin më shumë, por në fakt ju ka ndodhur rrallë herë që ju të flisni për veten tuaj. Në këtë rrëfim do flasim paksa për ju. Ju tashmë jeni i peshk i dioqezës së Durrësit dhe Tiranës, është kënaqësi shumë e madhe. Ju nuk keni lidhur Shqipërinë, nuk jeni shqiptar. Jo. Do t'ju kthejmë pas pikërisht në këto vite ku kjo foto. Kam në shtetësi shqiptare. Patjetër që po. Ne do t'ju kthejmë pikërisht në këto vite ku keni qenë ende shumë i vogël, kur ndoshta marrëdhënien me Zotin nuk e kishit konsoliduar brenda vetes tuaj, ndoshta edhe nuk e dini se çfarë ishte kjo marrëdhënie. Do flasim pikërisht për vitet tuaja të para të fëminisë, pastaj një rrugtim të shkurtër të jetës tuaj. Unë vi nga një vend shumë katolik, Malta, një ishull shumë i vogël, aktualisht ka 450.000 banor. Dhe edhe familja ime, ka qenë një familje shumë besimtare. Kjo fotografi ishte kur unë isha 5 vjeç. Fare i vogël? Dhe ishim 7 fëmijë. Unë isha e 5. Kur isha 10 vjeç, vdiq baba im. Natërisht në atë kohë, po flas për vitin 1956, isha 10 vjeç, situata në Maltë nuk ishte si është sot. E në fakt kemi përjetuar probleme, kemi përjetuar varfëri. Kam pasur fat që gati në të njëjtën kohë, kur vdiq baba im, shkollat, këtu mund të themi, ne përdorim fjalën sekundar, paka shumë se shkolla e mesme, ishin bërë shkolla ma e mirë, shkolla e mesme ma e mirë në ishull, u bë falas, dhe kjo me dha mundësi të vazhdoj shkollën, sepse në fillim në na ime me ndonte se të vazhdoj një shkollë teknike, dhe në atë kohë, në mosh 14 vjeqë, ishte mundshme që një person të filloj të punoj. Megjithatë, me shumë këmbgulje nga ana e mësuesit dhe drejtorit të shkollës, kanë bindur nënën time që të me lej të vazhdoj shkollën. Dhe në fakt kam vazhduar shkollën. Këtu në fakt regjia po na jep një foto. Kjo foto ishte pak kohë para vdekjes së babait. Do me thënë isha 10 vjeç, me motrën ime ma e vogël. Me motrën më të vogël, pra. Që ishte në atë kohë ishte 6 vjeç, kur vdiq baba im, ishte 6 vjeçe. Ndërkohë ju vazhduat shkollën, ashtu si shtatë, drejtori i shkollës, mësuesit, janë mbushën mendjen nënës tuaj që ju të vazhdonit shkollën. Ju ishit një fëmijë që e donit shkollën, e kishit me dëshirë? Po, jo, në shkollë gjithmonë kam qenë mirë, e nota shumë të mira. Donit, pra, të vazhdonit. Shkolla kishte një nivel shumë të lartë.
kemi vazhduar gjuhën, kemi gjuhën tonë maltisht, por anglishtja është gjuha e dytë. Në fakt, fillojmë të mësojmë anglisht, në malë qenë nga mosha 5 vjeqë. Por pastaj në shkollën e mesme kam vazhduar edhe latinisht e italisht. Deri në mosh 16 kam qenë në atë shkollë, pastaj në mosh 16 kam hyrë në kuvend si Dominikan. Cili ishte kontakti juaj parë, ose më saktë, cila u bë shtysa që ju të futeshit në kuvend, që ju t'i dedikoheshit hyjnores? Në fakt, kam pasur një vella 8 vjeç ma i madhe, 8 vjeç ma i madhe se unë, i cili ishte, sapo ishte bërë prift Dominikan, dhe unë me ka pëlqyer jeta e ti, veçanërisht për fakti se si Dominikan ne jemi njohur zyrtarisht si urdhri i predikatareve. E predikimi me pëlqente shumë gjithmonë. Ju pëlqente? Në fakt po, ky vellojim ka vdekur këtu në Shqipëri, sepse da i ishte një vit para me i e ka ardhur këtu në Shqipëri, si misionar, dhe ka vdekur në Durrës, në vitin 2003. Në fillimin e vitit 2003. Ndërkohë regjia na ka nxjerrë një foto. Jemi dy vëllezër. Po ju jeni dy vëllezër, pikërisht. Madhe dhe unë, që ishte 8 vjetë ma i madhe se unë. 8 vjetë ma i madhe se unë, dhe edhe ai pra erdhi në Shqipëri. Nuk e di, cila ka qenë hera e parë që ju keni ardhur në Shqipëri dhe si është dukur? Unë me kujtohet kur isha student në Romë, atëherë tashmë isha prift. Në vitin 71 me kanë dërguar në Romë për studime të specializuar. Dhe me mua ishte edhe një prift kroat, i cili shpesher ka përmendur Shqipëri. Në atë kohë Shqipëria bente frikë. Ishte një vend i izoluar, pra. Po. Dhe pas rënjes e komunizmit, në vitin 91 me kujtohet, po. Dia nije, plot me shqiptarit kanë ardhur në Maltë. Dhe pas ardhjes e tyre, unë që isha në atë kohë, isha pror i meshtarëve Dominikan, kam bërë apel që të grumbullojmë para si ndihmë për shqiptarët. Për shqiptarët. Kjo është kontakti i parë që kam pasur me Shqipëri. Por pastaj e prori ma i madhe në Romë, e prori general, me kishte afruar, me ka pjetur. Çfarë mendoni? Keni mundësi ju të hapni një mision në Shqipëri? Në Shqipëri? Dhe në fakt erdha në Shqipëri në nëntor 93. Vetëm për pak kohë, për 10 ditë. Ishte një vizitë vëzhguese, eksplorator. Më shumë për të parë, për të shikuar, pra. Dhe pasi kisha lexuar shumë për komunizmin shqiptar, Shqipëria që ishte hermetikisht e mbyllur, dhe që kishte një formë komunizmi, që ishte me të vërtet një luft e vërtet kundër besimeve, kundër Zotit. Por një gjë që me bëri shumë përshtypja ishte që me gjithate propagandë kundër besimeve, besimi është opiumi i popullit, hyje nuk ekziston, me gjithate ndjenja fetare ende ishte shumë e fortë. Njerëzit e kishin ruajtur brenda vetes tyre. Njerëzit e kishin ruajtur me fanatizëm ndoshta brenda vetes tyre. Kjo me bëri në fakt shumë përshtypje. Dhe qish atëherë kam menduar seriozisht, unë që atëherë isha e prori Dominikanëve në Malë, kam menduar seriozisht që të hapim një mision këtu. E në fakt e kemi hapur në vitin 1996. Pa 3 vjetë më pas se sa ju erdhët vizituar në Shqipëri. Sepse kemi ndërkohë, kemi folur me nuncin apostolik, ishte Monsinori Vandijas në kohë,
edhe me arqipeshvin e Tiranës, Monsignor Rok Merdita, dhe kemi planifikuar edhe për të ndërtuar një shtëpi për ne. Në fakt, dy misionarët e parë kanë ardhur në vitin 96. Një prej të cilëve ishte pikërisht vëllau im. Vëllau juaj, Dhe unë erdha pastaj pas një viti, në vitin 97, në vitin e keni ardhur në vite shumë të vështira? Shumë, por unë erdha në korrik. Situata ende ishte pak ma e qetë. Edhe pse kishim frikë të dilnim nga shtëpia pas perëndimit, sepse fillonin të... Kishte krisma, qëlloj, kudo. Megjithatë, Monsignor, ju e pat në vitin 93 që Shqipëria nuk ishte në një vend për t'u admiruar, situata ishte goxha e vështirë, situata e gjendja ekonomike nuk ishte e mirë, por ju prapë sërish vendosët që të vini në Shqipëri. Dhe në vitin 97 vendosët përfundimisht që të vini. Nuk u stepët nga kjo situatë që pat në Shqipëri? Unë me kujtohet, kur jam kthyer në Maltë, në vitin 93, jam kthyer nga Shqipëria, u thash miqve të mi, në Shqipëri nuk mund të thuash një të pasuri dehmo të varfrit që jetojnë afër teje, sepse nuk ekzistojnë të pasur. Sot situata ka ndryshuar shumë. Në fakt ka shumë që janë pasuruar. Fatkeqësisht edhe ka edhe të varfër që do shta janë... Ka problematika. Varfëruar do shta edhe ma shumë. Megjithatë, unë që në jetën time kam, si thash, kam përjetuar varfëri. Atëherë, gjithmonë jam përpjekur këtu edhe deri me sot. Të ndihem afer të varfërve. Mundoheni pra që të bëni çmos për ta. Ndërkohë një tjetër foto. Në momentin kur jam bërë prift. Ky është momenti juaj i parë. Është peshvi i cili me ka shuguruar prift nga majtës e ti, pikdora e majtës, e zhvellauim, nga ana tjetër, drejta, është eprori i meshtarëve dominikanë. Pra gjithë jetën tuaj, vlla juaj nuk është ndarë nga ju për asnjë moment. Ka qenë zanafillën e bërjes tuaj prift. Kemi jetuar bashkë në të njëjtën shtëpi për shumë vite. Sërish një tjetër foto që i përket Po, edhe kjo, në të njëjtën rast. Në të njëjtën rast. Këtu, ndërsa kjo është mesha e parë kremtore, solemne, që kam bërë. Që keni mbajtur ju, pra. Vetëm pak ditë pasi që jam shuguruar prift. Ndërkohë, jeta e një prifti, sidomos në vendet të tilla të vështira si Shqipëria apo dhe vendet të tjera të rajonit, është e vështirë? Varet shumë nga vullneti i personit, e individit. Sepse natyrisht kemi angazhimet tona, kemi detyrat tona, kemi edhe problemet tona. S'ka asnjë jetë pa probleme. Megjithatë, jeta jonë kërkon shumë besim, Sepse fakti se ne kemi hequr dorën nga martesa, nga familja. Nuk është sepse nuk jemi normal, jemi normal. Megjithatë kemi marrë këtë vendim të heqim dorë nga dashuria martesore, por jo nga dashuria. Është një lloj sakrifice. Jeta jonë është një formë e ndryshme dashurie. Se pari ndaj Zotit, jemi kushtuar krejtësisht Zotit, por edhe ndaj popullit. Mund të them se, po nuk kam familjen time, por kam një familje shumë më të madhe. Që janë të gjitha ta që për të cilat unë, si meshtar, e të shtizi, edhe si i peshve, për të cilat duhet të kujdesem. Patjetër. Por kërkon gjithashtu edhe shumë përvujtëri. Përvujtëria duhet të theksoj se nuk është kompleks inferioriteti,
por është vërtetjes e vërtetës. Të jesh i përvuajtur do të thotë të jetosh të vërtetë. Dhe vërteta është kjo se jam njeri, si çdo njeri, i dobet me mungesat e mia, por që duhet edhe të mësoj edhe nga vetë mungesat e mia. Patjetër. Dhe përvojtëria na bën edhe më të dëgjueshëm, më të aftë për të dëgjuar të tjerët. Ndërkohë një tjetër foto po na shfaq regjia. Imzot? Kur jam bërë i peshqve. Që është fillimi i ceremonisë në shtator vitet 2006. Ishte Monsignor Rokmer dita e cili kishte kërkuar që une të bëhem i peshqve dimes, sepse është papa i cili jep autoritet që të bëhet i peshqve. Po dhe jam bërë i peshqve pikërisht në kishen katedralet e Tiranës nga Monsignor Rokmer. Rokmer dita. Ndërkohë, të bëhesh i peshk, do të thotë që ti ke një detyrim tjetër më të madhe akoma, rriten detyrimet. Shumë më të madhe, një përgjegjësi shumë më të madhe. Pra, nuk është vetëm një gratë që ju e një ngritur, por është përgjegjësia akoma më e madhe. Patjetër, shumë më e madhe. Megjithatë, unë duhet të them se unë para se jam shpallur, jam caktuar arqipeshqve i Tiranës, them të vërtetëm kisha shumë frikë. Se ndoshta për faktin se jam e huaj. Arqipeshqve në krye qytetin. Kisha frikë se ndoshta nuk do të me pranojnë njerëzit, por kanë gabuar, sepse në fakt me kanë pranuar me një respekt që nuk e meritoj. Një shenjë për ullësia shumë e bukur kjo. Nuk e ti, ju njerëzit e klerit, imzot, nga ne njerëzit e thjesht, shpesh herë visheni me një petk mitik, duke një sigurin e ndryshe nga ne. Si kur çdo gjë, kemi një lloj distance. A është e vërtet kjo? A jemi larg apo afër popullit, varet krejt nga sjellja jonë. Unë dihem krenar për faktin se dihem afër popullit. Edhe afër personave që vuajnë. E në fakt ishte kjo arsye pse edhe për shembull me rastin e Krishtlindjes dhe të Pashkëve kanë vendosur sapo janë bërë arqipeshqve i Tiranës, kanë vendosur që në atë ditë të organizojmë një drek të madhe për të varfrit. Sepse, për shembull, Krishtlindja, përkujtojmë lindjen e Jezusit në një varfëri ekstreme. Atëherë të ndihem me të varfërit, atë ditë, ndihem ma afër Jezusit e cili në atë ditë ka lindur pikërisht në varfëri. Një tjetër foto? Po, kjo foto është bërë kur ne i peshqvinjtë e Shqipërisë kemi shkuar tek Papa për vizitën, quhet vizita ad limina, që duhet të bëhet parëmish çdo 5 vjet. Në fakt, këtë fotografia kemi bërë pak a shumë para 2 vitesh. Ende janë atje 2 i peshqvinjtë që tashti për shkak të moshës nuk janë më i peshqve në dioqezat e tyre, me Monsignor Hilkabashi dhe Monsignor Cristoforo Palmieri, dhe ishte edhe atje në atë foto, ishte edhe Don Simon, kulli që ndërkohë është bërë edhe aji i peshqve, në Laç Valdez. Bashkëjetesë fetare në Shqipëri. Imzot, çfarë mund të themi për bashkëjetesën fetare? Është një nga vendet e pakta, në fakt, Shqipëria ku shikon kaq shumë bashkëjetesë fetare. E vërtet. Në fakt është një temë për të cilën më pëlqen shumë të flas. Patjetër. Sepse kam pasur shumë raste unë të japë fjalime për bashkëjetesën fetare këtu në Shqipëri. E në fakt, kur përdorin fjalen tolerancë, unë e them që fjala tolerancë nuk me pëlqen, sepse tolerancë është pak negative, të toleroj, të duroj.
Dirsa me pëlqen ma shumë të përdorim fjale harmoni. Është harmoni fetare. Mes nesh ekziston një miqësi e sinqert, e vërtet, po dhe në fakt po takohemi mjaft shpesh. Po. Dhe të gjitha fotot në fakt janë me bashkë homologët tuaj të feve të tjera. Shumë interesante, janë tregon pra sigurisht për të bashkëjetesë. Po, kjo ishte në nëntor e vitit të kaluar. Sepse ishte, nga bëj. Këtu jemi në Elbasan, në fakt. Në Elbasan ekziston një komitet ndërfetar shumë aktive. Dhe në fakt tu, në këtë fotografi shohim përfaqësuesit e besimeve që ekzistojnë këtu në Shqipëri, katolik, ortodoks, musliman dhe bektashian. Shumë e bukur është. Po. Dhe në nëntor, në nëntor kemi qenë në Poloni, ishte një iniciativë interesante, sepse na kanë dhënë edhe një çmim për faktin se jemi një vend shembullor në këtë aspekt. Edhe Papa, shohim këtu Papa Franceskun, edhe Papa Franceskun, por para ti edhe Papa Gjon Pali II, kur ka ardhur këtu në Shqipëri Papa Gjon Pali II në vitin 93. Ishte një vizit historike Papa Gjon Palit në Shqipëri. Po, vetëm pak kohë pas. 3 vjet pas rënjes së komunizmit. Edhe ishte një gjest shumë i bukur që bëri Papa Gjon Pali, që sa preku tokën shqiptare, u ul në nderim të tokës shqiptare dhe puthi atë. Dhe ka shuguruar 4-5 vjet atë rast. Duke ditur në fakt edhe kalvarin e rëndë që kishin hequr ish klerikët shqiptar. Dhe në një ditë para erdhjes së tij në një konferencë për Shqip, tha po shkoj në një vend që duhet të jetë model për shumë vendet e tjera, për sa i përket bashkëjetesës, harmonisë ndërfetare. Dhe të njëjtat fjalë pak a shumë ka thënë edhe Papa Francesku kur erdhi këtu. Në fakt edhe unë në vitin 2008 në Strasburg, në Parlamentin Europian, kam thënë pse ekziston kjo harmoni në Shqipëri. Pse besimet e ndryshme nuk krijojnë një problem në Shqipëri? Sepse jemi shumë të vetëdijshëm që besimi parimisht është për vellazëri, për dashuri, për drejtësi. Dhe kemi ruajtur këto vlera. Derisa nga ana tjetër, besimi është shumë e lehtë që besimi të përdoret, të manipulohet nga politikanët. Shtu kanë ndodhur në shumë vende në fakt, kur politikanët kanë përdorur besim për qëllimet e tyre politike. Këtu kemi pasur fakt, që në fakt nuk kemi pasur politikanë shqiptar të cilët kanë manipuluar, kanë përdorur besimet për qëllimet politike. Ndërkohë, ju për shkak të pozicionit tuaj, ju është dashur të takoni me politikan, që sapo i përmendët, këtu në një takim me presidentin aktual shqiptar, zotin Meta. Po. Këtu jemi në Universitetin Katolik. Po, por pak para këtij takimi, ishte vetë presidenti i cili në katedralen e Shëmpalit me dha para një viti. Kërështë para një viti. Sot jemi me 25 prill. 25 prill, vitit e kaluar. Ne kemi përkujtuar në katedralen për vjetorin e 25 e ardhjes së papes Gjon Pali II në Shqipëri. Dhe në atë rast, koincidencë shumë e bukur kjo. Presidenti Meta me dha, pikërisht pra. Me dha certifikat në shtetësinë shqiptare. Shqiptare, tash me jeni shqiptar. Po, mund të them se kam qenë shqiptar edhe para se kam marrë këtë në shtetësinë. Po tash me jeni me dokumenta. Po, ashtu, po. Im zot, kisha katolike
një javë më parë, gjatë festimit Pashkëve, nuk pranoi politikan që të uronin festat. Është një domethënie, cila ishte arsyeja? Po, kjo ishte mendimi im, do shte kam gabuar, do shte jo. Por mendimi im ishte sepse misteret e Krishtit na vendosin afer ati i cili ka lindur në varfëri, ka vdekur në varfëri, binje kryq. Atëherë une kam menduar që në Krishtlindje dhe në Pashkët të pranoj njerëzit. Kam shumë respekt për politikanet. Sepse politika është një shërbim për shoqërinë. Nuk mund një shoqëri të ekzistoj pa politikë, pa politikanet. Megjithatë unë ashtu kam menduar, do shta kam gabuar, por kam menduar se është ma e përshtatshme për mua të jem afër të varfërve. Afër popullit. Në këto dy festa. Ju trishton kur ju shikoni besimtarë të cilët janë në gjendje të mjerueshme ekonomike, dhe sërish, megjithëse janë në atë gjendje, ata vinë, frekuentojnë kishën, falen, besojnë sërish tek Zoti. Por këtu duhet të jemi gjithmonë të ndriçuar nga fjala e Jezusit, i cili ka thënë, isha i uritur me keni dhënë të hajë, isha i jetur me keni dhënë të pi, isha i zhveshur me keni veshur. Do me thënë, në fytyrën e të varfrit, duhet të shohim fytyrën e Jezu Krishtit. Patjetër. Takojmë Jezusin, jo vetëm në mesh, jo vetëm në lutje, jo vetëm duke lexuar shkrimin shenjtë, por edhe në veprat bamirësie. Kjo është shumë e rëndësishme. Takime nga më ndryshmet. Ki është i peshvi, unë shkoj në Maltë në verë, përke t'jemi veshur pak. Po, më ndryshe. Ki është i peshvi i Gozos. Gozo është ishull tjetër. Malta përfshin edhe di ishujt e tjera. Ishull fshin, pra. Është Gozo. Ndërkohë, këtu është një ritual... Po, në katedralen tonë, në natën e Pashkëve, vjetë, në natën e Pashkëve, bëjmë edhe disa pagëzime. Parëmisht bëjmë pak, sepse ceremonia është shumë me gjatë, atëherë bëjmë 8, maksimumi, si vjetë kam pasur 11. Por zakonisht, jo ma shumë sigurisht. Sepse pastaj kemi pasur edhe shumë të tjera që janë pagëzuar për Pashkët. Por është bukur që në atë ceremoni të kemi edhe disa të cilët pagëzohen. Sepse pagëzimi është bashkim me Jezusin i cili ka pranuar mundimet e vdekjen dhe unë gjallë. Shën pali flet qartë. Ju që jeni pagëzuar, jeni bashkuar me Krishtin e vdekur dhe e ngjallur. Im Zot, një tjetër foto, po na jep regjia, të cilat edhe këto janë gjatë punës tuaj. Po. Tu jam në një fshat, në Bilaj, kam kremtuar mesh atje, dhe ishte festa e shen kollit, i cili është... Dita e shën kollit, pra? Po, është kisha i kushtuar shën kollit. Po. Një tjetër foto me fëmijë? Këtu jemi në Bathore, po, me fëmijët. Ju shkoni shpesh, i vizitoni? Po, është një kënaqësi e madhe unë, kur vizitoj fshatrat e ndryshme, famullit e ndryshme. Nga njëherë njerëzit të cilët me kanë njohur për shumë vite në Tiranë, nga njëherë me thonë, tashti nuk të shohim shpesh si më parë. Tashti si arqipesh duhet jem në kontakt. Ke detyrat të tjera, në fakt, keni detyrat të tjera, më të rëndësishme. Jemi, ja dhe këtu sërish, me fëmijë? Po, nuk me kujtohet ku jam këtu. Këtu po, jam duke siguruar një kish, po lyej me vajin e shenjt, me vajin e bekuar,
kryqet në kish. Im Zot, sërish jemi duke folur ju me portretin e papës. Ishte një takim për të rinjt. Në fakt, një ditë para se djele e Larit, djele e Larit është fillimi i javës së madhe. Por një ditë para djele e Larit, çdo vit kremtojmë ditën e të rinjve. Dhe në atë rast ishte një takim për të rinjt pikërisht atë ditë. Ne jemi në vigjilje të festës së Pashkëve ortodokse, por sapo kemi kaluar Pashkët katolike, dhe unë do doja shumë një mesazh në fakt për të gjithë njerëzit, për të rinjt sidomos, për politikanët. Per politikanët, fillojmë me politikanët. Sepse nuk flas si politikan, nuk janë politikan. Patjetër. Por si bari nuk mund të mbetem indifferent para situatës së tanishme. Shumë herë kam theksuar nevojë që politikanët të kërkojnë të mirën e përbashkët, që ka përparësi mbi të mirën e partisë ose të mirën individuale. Po unë, si thash, kemi nevojë për politikën e për politikanët. Një vende pa politikanët bëhet një anarki. Megjithatë dëshiroj shumë që të arrim tek një zgjidhje që do të jetë për të mirën e popullit. Dhe për të gjithë shqiptarët dua të theksoj mesazhin e Jezusit. Edhe atyre nuk flas vetëm të krishterëve, por të gjithë shqiptarëve. Jezusi si i ngjallur ka pasur gjithmonë të njëjtën mesazh, urim, paqja me ju. Sa shumë do të dëshiroja që Pashket të bëhet rast kur di persona të cilët nuk ishin në grindje njëri me tjetrin, të japin dorë njëri tjetrin. Është rast që të tregojnë vullnetin e tyre të mirë. Sepse Krishti i ngjallur dhe vetëm si i ngjallur, kjo është një detaj shumë interesant në Ungjillin. Vetëm si i ngjallur na ka quajtur vëllezër, me parë na kishte quajtur miq, jeni miq të mi. Por si i ngjallur, beri një hap ma përpara, jeni vëllezërit e mi. Dhe atyre që e kanë takuar, u tha, shkoni tek vëllezërit e mi. E jepni këtë lajmë. Lajmi është Krishti u ngjall. Është në mesin tonë. E prandaj le ta ndjejmë të gjithë, të ndjejmë Jezusin si afër nesh, i cili shpal gjithmonë këtë lajm, paqja me ju. Thelbi çdo gjëje është dashuria dhe falja, im Zot? Ashtu, po. Urrejtja vret, dashuria jep jetë. Dhe falja. Po, ashtu. Duhet falim sa më shumë njëri tjetrin. Do doja një mesazh enkas për të rinjt. Po, sepse juve ju pëlqen fakt dhe të merrni me të rinjt, punoni me fëmijët. Po. Unë në fakt çdo herë që takohem me të rinjt, gjithmonë theksoj nevojë që të tregojnë dashuri për atë dheun, sepse është detyra jonë të angazhohemi për një atë dhe, për një Shqipëri ma të drejtë, ma paqësore, ma të bukur. Por të rinjve u theme, Zoti është gjithmonë i ri, nuk vjetërohet kur. Dhe unë admiroj shumë zeldin e të rinjve, angazhimin e tyre. Kam qenë për me një vend, në Lourdes, vendi ku Zoja e bekuar në shekull 19, u duk një vajzë të thjeshtë, të varfër. Por atje, çdo herë që kam qenë atje, me kam bërë shumë përshtypje të rinj që shkojnë atje, bëjnë shpenzimet e tyre për të shkuar atje, në Lourdes, në Francë, si vullnetar, e ndihmojnë shumë ata të semur, çdo vit shkojnë mira, shumë mira të semur në Lourdes. Dhe janë shumë të rinj
nga shumë vendet e ndryshme të botës, të cilë shkojnë atje si vullnetar për të ndihmuar të sëmurët. Unë i falenderoj shumë që erdhët në studio. Ju uroj gjithashtu Pashkë dhe ditë sa më të mbara për gjithë shqiptarët. Ka ardhur koha që dhe shqiptarët në fakt të bëhet më e mira për ta. Është një popull që ka vuajtur, siç e thatë edhe ju vetë, meriton më të mirën e mundshme. Si shqiptar me shqiptarëve, kjo është edhe dëshira ime. Dhe unë ju falenderoj shumë që pranuat ftesën në studio. Faleminderit edhe juve që më keni dhënë këtë rast. Ishte kënaqësi. Të nderuar miq, ju falenderoj të gjithëve që qëndruat me ne. Kemi mbritur kështu në fund të rrëfimit. Do të ritakohemi sërish fundjavën tjetër. Deri atëherë, kaloni bukur.